Në Roma shikosh të ndëruar në televizionit të vësyri. Sot jemi në manifestimin e 17 shkurtit ditës e shpallin së përmërsisë Kosovës. Kosova në përsheku i humbi disa beteja, por e fitoj 17 shkurtit ditën e përmërsisë. Sot kam djerën dhe klasin i kam prezentu në shoflat të Zvitrës, skritori partijës shqiptarë demokrasionet të Zvitrës, partijë e cilë është partija aparë politike registruar në Republikën e Kosovës. Qëpa mund të datoni për këtë datë historike, zotë i Zef Morina? Sigurisht që 17 shkurti është ndër datat më të rëndësishme të kombit shqiptar e veçanërisht Kosovës, sepse është dashur 100 vjet të derdhët gjak për të ardhur deri te dita e 17 shkurtit 2008. Kjo datë, së bashku me tri ngjarje të tjera, pra pavarësia e Kosovës, liria e Kosovës, pavarësia e Shqipërisë, janë datat më të rëndësishme për të cilat kombi shqiptar duhet t'i ruaj dhe të ketë shumë kujdes që të mos bëjnë ndonjë veprim i cili mund të dëmtoj këtë datë shumë të rëndësishme të kombit tonë. Ju jeni njëri ndër ata njerëz që keni kontribuar jashtëzakonisht shumë, keni qenë edhe ministër në qeveritë e mëparshme. Si e përjetuat 17 shkurtin e 2008-s? Pas lirisë së Kosovës është ngjarja më mirë dhe më veçantë e jetës time. 17 shkurti është datë kur unë si deputet, si ish ministër dhe si person politik i cili, si që thatë edhe ju, i angazhuar që nga themelimi, më është dhënë rasti që të jem njërin nga firmtarët e pavarësisë Kosovës. Kjo më të vërtet, jo që është kaqësi për mu, por është kaqësi për gjithë demokracian, sepse për SHDK-ja është njërin nga subjektet politike që i ka vëvullen pavarësisë Kosovës. Për SHDK-ja së bashku me LDK-n, si dhe ishë që kënë, ishën ato tri shtyllat kryesorat shtetësisë. Plotësisht keni të drejtë. Kjo duhet të ruhet në fanatizëm. Politika e menë që rrugos rezistenca sublime e UÇK-s i kryme komandantin legendar Adem Jashari, kanë bërë që sot ne të gjithë të lirojmë, të gëzojmë lirin, pavarësin e Kosovës, si dhe të frimarim lirisht të gjithë popullë, i gjithë popullë i shqiptarë edhe në Shqipëri dhe Kosovë. Unë ju falenderoj pasi që keni qëtë kohë kërë në tonë, shumë edhe ju. Edhe me të knasirë matë madhe ju presim studinë të vësyrit. Pa tjetër do të dhimë gjithë se i falenderit edhe juve, që jeni gjdoherë pra nesh me i përcjellë të lajme shumë të mira që pëndodhin. Ndëruar të pranishëm, zonja dhe zotri, me jemi që të shpallet e hapur këtë manifestim me rasin e 17 shkurtit në 16 vjetorin e ditës e pavarësisë e Republikës e Kosovës. Së pari të ndëgjojmë intonimin e himnit shtetënor dhe ati kontarë.
Perin me knasin e veçant që në emër të pasisë e dekve të përshkoj pesë për Zvicër, si edhe në emër të misionit katolik shqiptar në Arab, si dy bashkë organizatorët të këti manifestimi, dhe në emërin tim t'ju përshëndesim për zëmërsisht dhe t'ju uroj mirë se ardhje në këtë manifestim të përbashkët për ditën e pavarësisë e Republikës së Kosovës. Njëherë ju të shërojmë qastet këndshme me programit të festim. Urime të gjithë. Gëzuar. Me lejoni që disa shërështë të përshëndesim mësafirët e veçantë të praniqë me sa. Zotin Zef Morina, kryetari i PSDK-së. Zotin Don Albert Jakaj, misionari misionit katolik shqiptar në Nënë Terezë në Arab. Doktor Nik Gjeloshin. Zotëri Zëqir Gjukaj me delegacion nga Kryesia e Lidhës Demokratike të Kosovës, Dega Sëndërë. Zotin Nazmi Halim. Zotin Riza Demaj nga Lapshi Argav. Zotin Anton Shala në nëmpretari të PSDK-së. Zotin Prangjini. Zotin Zëf Mirdita nga Shoqata Shoqëria e Mësuesve. Ndjes dhe konsiderat për ndonjë lëshim të përshëndetur jeni të gjithë. Tani me lejoni që t'ju prezentoj moderatorën, i cili udhëheq programin e sotëm, i cili është zonja Hyrjeta Kukaj. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje festive të organizuar për ditën e pavarësisë së Republikës së Kosovës që të festojmë së bashku. Prezantojmë programin e sotëm festiv. Poema e luftës dhe e pavarësisë në vend të historiku. Fjala përshëndetëse e mysafirëve të veçantë. Pjesa muzikore ku për argëtimin dhe disponimin tuaj do të performojnë. Shoqëria kulturo-artistike i Lirët nga Lozana. Rapsodi ynë. Rapsodi ynë i mirënjohur zotri Krist Leshaj. Rapsodia shumë nderuar zonja Shkurte Hadërgjonaj. Dashamirësit e muzikës Shqipe, Valerian dhe Miljana Zefaj. Përcje me DJ Sokol Marku. Gjerimi me kamerë, televizioni Syri, me drejtor zotri Musli Sahiti. Shërbimi në salë, Parti Servis nga Velezrit Leshaj. Me keqardi ju njëftaj sekretarja e mirënjohur zonja Rita Ndoci për shkak të një rast vdekje në familje nuk merë pjesë në këtë manifestim. Me lejoni që të falenderoj sponsorët e këti manifestimi, Bashkë Mërturi, Anton Paloka dhe Palosh Nuaj. Tani fillojmë me programin. Poema luftës dhe ajo pavarësis e përgatitur nga zotri Tush Berisha. Lufta në Kosovë ishte e pa barabartë, thot matematika.
ishte e pa drejt, thot juridika, ishte patologjike, thot biologjia, e ka hapur kufirin, thot gjeografia, nuk mbahet në mend, thot historia, nga zero duhet nisur, thot ndërtimtaria, nuk kishte moral, thot etika, shumë pëllumba u vran, thot statistika, ishte me paramendim, thot psikologjia, shkërkonin tokë të huaj, thot filozofia, Kosova sesh sërbi, thot logjika, ishte tërmet për balkonin, thot fizika, me dëshmor mbushi vargjet, thot poezia, me varre mbushi arat, thot buqësia, me mina rrezikon hapin, thot ardhmëria, i theu të gjitha ligjet, thot drejtësia, e hoqëm nga qafa, thot shqiptaria, kush se don Kosovën e lirë, suje qafën nga Serbia. Poema fakte mbi 17 shkurtin. Pavarësia e Kosovës është shpallur me datën 17 shkurt 2008 në orën 15:39 minuta. Dizajnues i flamurit dhe i skemës e Kosovës ishte Muhammed Ibrahimi. Të paret që e nënshkruan deklaratën e pavarësisë e Kosovës ishin presidenti Fatmir Sejdiu, kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi, si dhe kryeministri i vendit Hashim Thaçi. Shtetet e para që e njohën Kosovën si shtet pas shpalljes së pavarësisë ishin Shqipëria, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Costa Rica, Franca, Turqia, Britania Madhe e të tjera. Pergamena e vjetër 200 vjeçare, në të cilën është nënshkruar deklarata e pavarësisë së Kosovës, si dhe dizajnuar nga kaligrafi Shyqri Nimani, gjenden në zyren e kryetarit të kuvendit. Përveç pergamenës, aty gjendet edhe lapsi me të cilin u vunë në nënshkrimet e 109 deputetëve pjesëmarrës në seancë, si dhe flamuri i vendosur në seancën e shpalljes së pavarësisë. Në pergamen kishim fatin e firmosjes edhe të dy deputetëve demokristian, akademik Mark Krasniqi dhe inxhinier Zef Morina. Muzeu i Londrës ishte ai që i dhëroi falas pergamenin për shpalljen e pavarësisë. Flamurit e parë të Republikës së Kosovës ishin shtypur në Turqi. Himni i Kosovës, i kompozuar nga kompozitori Mendih Mengjiqi, për herë të parë ishte intonuar në seancën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Yjet e bardhë në flamurin e Kosovës simbolizojnë komunitetet e ndryshme që jetojnë në Kosovë. Harta e verdhë simbolizon pasurinë e Kosovës, ndërsa ngjyra e kaltër simbolizon Evropën. Prezente gjatë seancës së shpalljes së pavarësisë së Kosovës, me transmetime direkte kishin qenë edhe mediat më të njohura botërore, si për shembull CNN-i, BBC-ja e të tjera. Tani, pa humbur kohë, ftojmë në skenë për një fjalë të shkurtër rasti kryetarin e Partisë Shqiptare Demokristiane, zotri Zef Morina. Të nderuar zonja zotri, bashkëqendëtarë të dashur, me vërtet është kënaqësi
Përveç se kemi fest modhe sot, prezenca juaj e ka modhe shumë të modhe edhe më të rëndësishme. Ju falënderit shumë që keni ardhur. Lejoni që në emër tim dhe në emër të Partisë Shqiptare Demokratike të Kosovës, ti përshëndes, ashtu rrallazi, Don Albert Jokaj. Koordinatorin e PSDK-s për diaspor, Zotin Marash Berisha. Kryetarin e Bashkisë Degëve për Zvicër, Zotin Lua Kaqinari. Në kryetarin e Partisë Shqiptare Demokristiane, Zotin Anton Shala. Themelues e PSDK-s, Zotin Doktor Nik Gjeloshi. Dhe Nazmi Halimi. Ta i kanë vu themelët e PSDK-s në kohën më të fshirë. Delegacionin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Aleatin, më të shtrejnë, jo vetëm PSDK-s, po në barë popullet të Kosovës. Kryje me kryetarin Zeqir Gjuka. Nga Lopshi e përshëndesin zotëri Rizat Demaj. Përfaqësuesi nga Shqipëria dhe troje tjera shqiptare, si dhe donatorë dhe persona që janë angazhuar jashtëzakonisht shumë, veçanë Pashkëmbëtarin Anton Nikolla dhe Palosh Lumën. Nuk du me zgjat shumë, sepse është ditë festime, jo fjalime politike, por do t'i tham dy të një fjalë që ne do t'i mbajmë me qefë. Gjithë do t'i mbajmë. 17 shkurti është dita vendimtare e fatit të popullit të Kosovës. Duhet me ditë si ka rrjedhë kjo datë. Duhet ta kemi në kujdes të gjithë. 100 vjet është dashtë, brez pas brezi, djerës, murë, gjakë, me orë djerët e 17 shkurti. Para 17 shkurtit, me ramin e komunizmit, Zoti e qëj njeriu i cili i priu popullit Kosovës, i cili ishte dhe mbetit themeli kryesor i pavarësisë Kosovës, ajo është Dr. Ibrahim Rugova, presidenti i politikës Kosovës. Politika e tij, vizioni i tij, rruga e tij, të cilin tonë tash po e përkrojë, ka qenë që për me fitu pavarësi na duhet të kemi miq të fortë, të cilin edhe ata që si kemë pas miq i ka po miq. Pikrisht me e fuqizu këtë politikë të rrugës, ka lindu që këja e krymë me komandantin historik Adem Jashari, të cilin ka ndërë gjatë për nga nga të ti. Këto dy binome, këto dy formula, vullën ja ka dhonë përëndimi të cilët ne do t'i rrujmë që sytë e ballën. Shtetet e Bashkuara dhe Beja zbashku me NATO, të cilët e shpodën Serbi njerë për të borë për këture. Ajo që në më rëndësi një sot, t'i lojnë politikat ditore, politikat intereseve personale, grupore për vota, ata të cilët janë me prishmisit më Amerikën, nuk e dojnë pavarësi, keni sigur, nuk gëzojmë ne me harru fjallën amanetin i Ibrahim Rugovës, të gjithë du të mësojmë si për kuratën. Kosova me qene lirë, demokratike dhe pavarë, demokratike dhe pavarë, me misit për eshme për shtetet e bashkuarët Amerikës dhe me NATO. Kjo duhet të jetë shumërime për gjithë familjarë të duhet. Nuk po zgjasë urime, dhërë zote që pavarësia Kosovës të jetojme mija vjetë, pavarësirë se njësa të ndojnë me e neglizhur ose me humbler. Ju falënderoj shumë, suksese. Mirë brama gjithve, përshëndes
disa vjerë special që kanë arë nga Kosova, zotri Zef Morinën me miq e bashkëpunëtorët e vetë. Në bisedën e sipër me kryetarin e bashkësisë së degëve këtu, me zotrin Nue Kaçinari dhe me koordinatorin për diasporë, zotri Maresh Berisha, dhe me bashkëpunëtor Tushin e me të tjertë, kemi dashë që këtë nata shenojmë për festën për nderë të pavarësisë e Kosovës. Kosova, ky shtet i dytë, pas shtetit tam, që pas Shqipërisë, është shteti jonë, shtet me sakrifica, që kanë dhënë jetën për këtë Kosovën martire, duhet dhe të nderojmë në me një pjesëmarrje kaq të madhe që vetë pjesëmarrja thotë se na bashkon ky ideal që quhet Kosova, Kosova dhe Dardania e shenjtë. Sepse në librat e fjalës së Zotit shkruan aty ku ka bashkim, aty ka edhe bekim. Prandaj, së bashku me këshillin organizativ, kemi dash ta shenojmë dhe mbi të gjitha që kjo mbrëmje dhe ky përvjetor i 16 të jetë një mbrëmje familjare dhe dhash Zoti që të përfitojmë dhe të festojmë edhe shumë e shumë përvjetoret e tjera për nder dhe për hir të pavarësisë së Kosovës. Prandaj, mirë se keni ardhë, e njeni vetën si shpëtjuj e mirë se keni ardhë. Faleminderit shumë. Në Zvicër. Zonja dhe zotri të ndërruar, miqtë të Partisë Shqiptare Demokristiane të Kosovës, të ndërruar kryetar, zoti Zef Morina dhe bashkëpunëtorë, të ndërruar misionari misionit katolik shqiptar në Tereza në Zvicër, Don Albert Jakaj, të ndërruar përfaqësues të shoqatave veprimtarë, zonja dhe zotri, të dashur fëmijë. Për mua dhe për Lidhen Demokratike të Kosovës, Dega e Zvicrës Qendrore, është nderë që jemi sot bashkë me ju dhe kremtojmë 16 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Këtë ditë të rëndësishme, ndërma të rëndësishme dhe popë shqiptarë Kosovës. Pas 28 nëntorit vitit 1912, pa me dyshje 17 shkurtit vitit 2008, mbetë data më e rëndësishme për shqiptarët e Kosovës. Sepse krijohet themelimi i shtetit dy shqiptar për të cilin Lidha Demokratike e Kosovës, Partia Shqiptare Demokristiane, në fundin e viteve të 80-të ishin poshti kurizor i kësaj pavarësie. Andaj, i gjithë populli i Kosovës është meritor dhe meriton një ditë të tillë, një pavarësi të Kosovës. Por ndër memoritorët janë këto dy parti nismetare të pavarësisë Kosovës. Partia Shqiptare Demokristiane dhe Lidha Demokratike e Kosovës e kanë rrugën e trasuar për bashkëpunim. Dhe duhet patjetër edhe të ardhmen të ofrohemi të bashkëpunojmë si parti të djathta me orientim përëndimor. E kemi rrugën e trasuar nga dy liderët historik, pra doktor Ibrahim Rugova dhe akademik Mark Krasniqi. Dhe për neve është majli dhe sigurisht është shumë vendimtare që do ditë fështira në këto ditë ku shpesh herë po vetë me dyshje dhe vetë pavarësia Kosovës nga politikanë pa përgjeshëm, nga qeveri të pa përgjeshme, andaj nga duhet pa tjetër të forcohemi, të forcohet dhe djatha kosovare dhe të vazhdojmë bashkë si që kanë vazhduar prezidenti historik Rugova dhe akademikin dhe duar Mark Krasniqi. Ju falem derit shumë për ftesën, jam i ndëruar me bashkëpunëtorë që jam pjesë i këti manifestimi. E mësof që pavarësin bashkë gjithmonë. Falem derit. Të dashura, motra, të dashur vëllezër.
Pavarësia e Kosovës është kurorizim i përpjekjeve shëkullore të popullit shqiptar. Gjithmonë në festat e tilla jepet kushtrimi. Me qenë se sot këtu jam edhe përfaqësues i lidhjes arsimtare dhe prindërit shqiptar, atë ju bëj thirrje prindërve. Dërgoni fëmijët në shkollën shqipe. Duke dërguar fëmijët në shkollën shqipe, u amënsoni fëmijëve tuaj dhe tanë që gjithmonë të janë të lumtur, të sukseshëm dhe krenar që janë shqiptarë. Gjuha është shpirti i një kombit. Kultura është pasyra e arritjeve shpirtërore të një kombit. Historia na mëson se si duhet jemi bashkë, si duhet rezistojmë, si duhet ta duam atë vendin. Nuk do të kthehem gjatë në historinë e largët, por në historinë më të afërt këtu. E kujtojmë me nder të madhin. Të madhin Antkola, i cili ishte në ballë të tubimit shekullor, gjysë milionesh në verat e Lukës. Unë e besoj në vlerat e popullit shqiptar, besoj në kulturën shqiptare, e bëra një ndëshim Anton Qeta, të madhen Anton Qeta dhe... Unë e besoj në vlerat e popullit shqiptar, rrëft popullit shqiptar dhe gjithë bonë që ushe të ndërruar. Për një fjallë për shëndetësën. Për një fjallë për shëndetësën. Për një fjallë dhe në rosti për shëndetë gjithë vetë. Për dhe më uruaj më një përzurë sepse së të kemi një datë veçanë. Së të është një ditë madhe për shtetin e Kosovës dhe për Kosovën. Koha për vjetorit e pavarësisë e Kosovës 17 shkurti. Kështu që duhet të kësaj se kjo është një ditë e madhe për ne, është një ditë e madhe për popullin thurë, edhe është një ditë e madhe për gjeneratat që kanë bojtë borën edhe që kanë bojtë peshen në sajtë e fatit historikë me shpodë pavarësinë e Kosovës që do të festohet, dhe të kërëntohet, dhe të qëndohet për esë për të bërisi. Përëndaj, pavarësisht sa shkojnë vite, sa shkojnë shekujt, kjo është një dit, është një dat e popullit tonë, e shtetit tonë, që me shumë sakrifica, me shumë mundime, që e latë gjithë shka për e vetit, që të bëhet pavarësia Kosovë, shtetit Kosovë. Duhet të kësoj se, dhe të përmenë vesh një dy momentet veçanta, për përfitu nga rastri, thëmë diçka të veçanë që nuk e nërmizrush për një këtë mi, shumë të mi në diskutimit për atë. Partia Shqiptare Demokracione është autore, është bashkautore, është themeluese e shpodjes e pavarësisë Kosovës. Në papirusin e shmuar i cilin dhe të thëmë e shekuj, përveç subjekteve tjera, edhe Partia Shqiptare Demokristiane e ka emrin edhe në shkrimin e përfaqësuesve Partia Shqiptare Demokristiane, që momentanisht zëvorinën e kemi këtu, tërsa profesor Marko është ndije, po me shekuj edhe me vite, me breza, do të ketë emrin partia në deklaratën e pavarësis, në atë dokument të qëmushëm i cilin dhe tjetoj me shikur. Poshtu, deshta me theksu se në i kemi prezent sot këtu, edhe dy themelus të rëndësishën partijës tonë në të vitën të fështira, e kemi zotin Nik Gjelushi, që ka qenë zëvendës kryeministër i qeverisë parë të ekzilit, i cili ka pos një sektor edhe një rëthor tje për në ndjeshëm. Përëndaj,
ne kem knatësin dhe kem fat që disa njerës ende jenë gjallë, sepse një numër i konsiderushën tash nuk jenë në jetën tonë, po është nëse me njës i partijës është edhe Zehmorina, një njeri i cili e ka shëndetin mirë edhe sot e kryetar i partijës. Prandaj, i përshëndesim, përgëzoj për punën e madhe që kam bërë me vite, me vite, me vite, edhe kontributin e gjurmën që e kalon në shtetësinë e Kosovës, edhe Partia Shqiptare Demokratikës subjekt, por edhe subjekt të tjera. Na imi kohë një subjekt që imi kohë në fka me Lidhën Demokratikët Kosovës me presidentin historik Ibrahim Rugova, që e përshëndesim edhe degën sotë që ashtu, i përshëndesim edhe qita shoqatat, kështu që urime, përgëzime, shëndet, dhe kjo është një ditë që me shekuj e me shekuj do të na përcjel dhe do të përcjel në me krenarinë. Falënderit shumë, ju të këshërëj, shëndet. Bashkëtar të ndërruar, mi mbrana, pa zgjatu shumë, ne me emër të shoqatës kulturore artistike Ilire nga Lozana, e cila feston si vjet 30 vjetorëve në formimit, themelimit, dhe primitaris, ju përshëndesim, ju urojmë një mbrëmje të mirë dhe ju urojmë 16 vjetorin e shtetësisë të Kosovës. Andaj, falënderit shumë një kuqirit të kësaj mbrëmje, Zotit Don Albert Jaka, i cili është përfaqësues i misionit katolik këtu në Zvicër, për ftesën, për respektin që na ka bërë neve si grup dhe gjithë stafi organizues i sti manifestimit. Falënderit shumë, nuk po të qasim më tepër, ne do të vazhdojmë programin me këngë folklorike dhe ftoj konferencierën e grupit tonë që të prezenton pikat e mbrëmjes. Programi jam do të prezentohet në dy pjesë, andaj e ftoj Shqipe Krasniqin për të prezentuar pikat në të përgatitmi. Shpresoj që të ju pëlqen programi, falënderit shumë. Thank you.
Zoria e Rogoves. Rila e male de Kosoves. Mulțumesc!